nga studio numër 3 Top Channel, ky është Më Lërë Të Flas. Sonte, me Dea Mishel Hoxha, Jori Deli, Jetona Koçibeli, Ergys Mërtiri dhe Grida Duma. Zonja dhe Zotrin, Mirë Prisni, Donald dhe Romeo Veshaj. Sot ne do të flasim për një fenomen që ndodh në Shqipëri, që ka vite që ndodh në Shqipëri, po jo vetëm në Shqipëri, në gjithë botën. Do të flasim për influencer. Do të flasim për influencerat, për ato influencerat e Instagramit, more, që sot është kthyer në një profesion. Sot nuk kam... Dhe i paguar mirë, më po, dhe? Po, shumë i paguar. Ti mund të kesh bërë një shkollë, mund të jesh drejtor banke, vjen ajo e bie botës me një telefon, e të nxjerr jashtë lojet komplet. Thjesht të bëj një foto kra, edhe thjesht ishte ajo pyetje, ta vendos të filtrin, po, apo këtë tjetrin? Po. Kurse ti ke 74 vjetë që studio vetëm shifra, po. Ajo tjetra me 7.000 euro në muaj vetëm për këtë filtrin. Dhe në fakt sa kanë ndryshuar brezat, Romeo. E mba më ku kemi qënë të vegjil ne? Çfarë donin ata të shtëpisë? Po, ishin ato dy pyetjet që na i kanë bërë që gjithve kur kemi qenë të vegjël që kë do më shumë, mamin apo babin, që mua më duket një pyetje idiote komplet, ne. Të ndash prindrit. Edhe thon pastaj pse kanë ndarje. Pse kanë ndarje? Pse rritur numri i divorceve? Po ja prapë pse rritet. Dhe pas kësaj pyetjes, ti je 2 vjeç, ti sa ke filluar që të ecësh, pyetja çfarë do bësh kur të rritesh? Edhe ka qenë po ka qenë ka qenë ajo tabakaja, ajo tepsia që na vendosin para kur ne ishim të vegjël, që na vendosin një kazm, një që nëse ti kapje kazmën, ishe me fat o zot që sot ta kapësh kazmën është një mallkim se do bësh ti një punëtor kanalesh. Okej, okay, me gjithë respektin për punëtorët e kanaleve. Okej, okay, po në atë kohë ishte nder, sot nuk është më nder, nuk e di, duhet të studiojmë sa gjëra tjera, Donald. Dhe nëse kapje këtë stetoskopin do bësh doktor. Nëse kapje sirolapsin, ti do beshe një shkrimtar, që në atë kohë shkrimtar u bubut, në obë djali shkrimtar, ngelli pa buk djali, e kupton? Nëse, po, shu ka që, nëse kapje salatorin, pasaj ti e dije se si do të shkon të jeta, pa tjetër që po. Por, në ditët e sotme, kjo tabakaja, kjo tepsia, nuk është më me këto veglat e punës me stetoskopin edhe me stilolapsin. Është me logon e Instagramit, ja vendos fëmijës atje, logon e Instagramit që nëse kap atë do bëhet një influencer. Inshallah po e kap fëmija atë logon e Instagramit, inshallah zotit po e kap. Edhe prindrit që lumturojnë ai shumë, uaa, të ke qenë mami, mërë shkovenca, do mbet një influencer. E shikoj vajzën që tani që do jetë me 300k, po. E shikoj që tani. Po, që tani e shoh? Nëse kap atë logon e YouTube-it do bëhet një YouTuber, ka për të bërë një YouTuber, që është profesion që sot mund të gjenerosh goxhata ardhura, edhe pasaj nëse ka foton e Kim Kardashian, nuk e di që do bëhet pasaj fëmija. Se, shumë lezeqëm, ajo është bilionera. Shumë lezeqëm është. Se rëptoj. Po ti o lumat që nuk kape asë gjë kur ishe. Salatorin, pra, më kam kap salatorin. E, po që, Donald, ma shpjego pak, qëfar të dhënash duhet kesh që ti të jesh një influencer? Kushti kryesor, me o, po? Duhet të jetë që të jesh pa punë. Zduhet të kesh punë. Okay. Duhet të jesh pa punë, pa punë fare. Duhet të mund të api kushto këtë, apo? Dhe të kesh bateri në telefon. Se megabajte nuk është problem, se kap wireless në një lokal, pikap e 700 lek, pa ujë. Edhe... Ka që është? Edhe ti mund të jesh një influencer? Po tjetër, një influencer. Sa e thjesht, provoj edhe ti, por jo në shtëpi. Shumë rëndësishme. Tani do kalojmë në një moment interesant. Ne kemi një panel shumë interesant sot, Romeo. Kemi dhe një të ftuar shumë interesante. Dhe kemi një puntat shumë interesante. Kemi ndosë të anisim ndryshe këtë episod. Tani, Romeo, do të aprovoj se shdo të thot të prezentosh vetëm. Të marrësh moderimi vetëm. Kemi ndosë se bëjdojtë? Yes. Shumë mendoj. Unë zgjodha mos ta bëja kur ti ishe brenda në Big Plako.
sepse unë ta bëja shumë mirë, thjesht mos të binde ty reputacioni, okay? Okay. Okay. Edhe unë nuk do bëj po të njëjtin gjë kur ti jesh në Big. Në qoftë se bie bie rasti që ti jesh në Big, vazhdojmë okay. Romeo Veshaj përpara ju hiç. I jepini pak zemër Romeos. Okay, ti tregojmë Donaldit sa jaft jam unë edhe ti tregojmë Donaldit që unë funksionoj dhe pa Donaldin. Ej, sa më shkon kjo skem vetëm. E kam ndruar gjithmonë që t'jem vetëm në sken, t'jem prezentusi më i mirë vetëm, sepse prezentusi më i mirë dyqe, unë jam, kështu që ishë okej. Pa unë mërko, ftoj në studio, Jori Deli! Jori, komplimenta dhe shumë falënderit që ke gjetur kohën të jesh me ne sonte. Si po ndihesh tani pas Bigut, Jori? Shumë mirë, jam relaksuar, e kam marrë veten. Tash kam ca projekte që po menaxhoj. Edhe super. Ti menaxhere projektesh? Të mia, të mia. Projektet e mia, po. Okay. Mendova se ke filluar. Po mos harro që jam edhe inxhinier, ha? Çfarë? Inxhiniere. Okay, bëj një fushat tani gjithë tenderat e rrugëve. Kaloja një Jorit, sepse ajo nuk do ishë njej. Jori, bu pak më serioze, sepse nuk jetë serioze. Oke, bu pak më serioze. Jor, qëfar janë gjithë të... Fute e bjerë. Kur? Ta shi, se di unë që do më gatë s'koni. Oke, tani. Jor, qëfar janë gjithë të lajmet, këto portalet që ti e bashkë me Luizin? Si është marrëdhënia jote me Luizin? Kush jam bashkë me Luizin? Jo, nuk jam bashkë me Luizin. Unë e dish Luizis me Kjarën, shkot, ti kur ke qenë aty brënda, ti ke nga cmoa shumë atë djalin. Jo, fare. Kush ta fare? Ti po më nga cmoa dhe mua tani. A, shtu, a? Se, okej, realist, a i ke nga cmoa Luizin atje? Po pëse si mërë një ato klipa ku në them, të kam si vla, salutojmë Kjarën bashkë. Po, të kam si vla dhe je këtu, të kam si vla. A, shtu, a? Come on, Dani, si mu të ake si vla? Pa shtuar, të shpërcim. A i bet work vlaj? Kam bërë twerk me çdo banor atje brenda. Okej, po? Okej, dojni sa më shumë vlezit kysh mesaj nga Jori. Po, su është nga twerk, kë kemi kërcuar bashkë, nëse iku dhe unë... Në më thënë shfaj atit? Jo, është... Por, shfaj më ndojë shtu ashtë, Jori? Asi gjë. Okej, asi gjë, shumir. Sa i poshtë... Jo, nuk kam i poshtë të fare. Si është mardënja jote tani me Luizin? A flisin, a bënim? Jo, nuk flasim me pash dje. Për të par ishte ke parkimi Top Channelit, e salutova. Bërëm ca mua bete këshu tona. Oke. Edhe kaq, po s'kemi mardënje... Ishte përmëndje math? Ata vari? Jo, jo, fare. Fare? Ma vari, unë isha këthyre këshu dhe më tha, Joro, o Joro. A, oke. Po edhe biseduam qik. Oke. Ka ndale dhe ca video që në kapin nga larë. Isha dhe me Dejan. Oke, po me Kjarën, si ke mardënje me Kjarën? Jo, nuk i ka mardënje me Kjarën. Se nuk i kem mardhënje me Kjarën më sqarotani. Po të shi me zorë dhe kem mardhënje tu me njerëzit si kam, që të bëjë? Jo, oke. I kam shkujtu, po si duket, digja, unë mendoj që të dy janë shumë të engazhuar si thua. E, engazhuar, thëtë po. Engazhuar, po. A ta kalën sin, ajo? A ta kalën sin? A i ke shkujtu ti dhe së të shpërgjish? Më shpërgjish në basë disa ditë, është po shumë këshu i ka rënë shkurt. I themi më gjestë të thanë natën, që farë ndodhi? Oke, nuk do të flasë të temë nëse do, ne mund të flasë. Ja, pas ka si gjëve, janë që të dy shumë me punën edhe qatë se. Po, oke, shumë mirë, ti mirë kuptonë, Jori është super gotë, që bravo, një duatë të kitje për Jori. Ej, të pamë dhe në për portale, që danë me Noizin. Qëfar pëndodhë, jenë një lidhje me Noizin? Po, në një lidhje, do martojmi, po. U, so nice, bravo, ku do e bëni dasme, në Durës? Në Vlorë. Shumë mirë, e keni planifikuar? Po, do vish. Okej, unë? A do vi unë? Po, do vini këtë dasma si të fëtuar. Po, pa tjetër. Kë nuk e fëtuar të këtë dasma? Ka fëtoj gjithë. Nga këtë të bigut, kë nuk e fëtuar? Do fëtoj të gjithë këtë dasma. Do i fëtosh që gjithë të bigut e dasma? Po. Okej, bravo. Një Duart Rokitje. Jor, pasi ke dal nga shpia, cili është mesajji ose komplimenti më i çuditshëm që ti ke marrë? Me që diqme e që ka dhe që të ati qëfar idioti kësi e shkruan këtë. Sinqerisë kam marrë do një koment që diqme jo. Jo? Fare? Jo, si kam redzuar. Po me i bukri?
Je shumë gotë se mirë, të njëta gjëra, je shumë e bukur, më pëlqeve shumë, je shumë pozitive, këta janë më të bukur. Okej, okej, veç kaq? Ta shi si mbaj mend unë shumë mesazhe kam lexuar. Ti ja ke vendosur ti u kthesh përgjigje këtyre njerëzve që të komplimentojnë, çfarë ndodh domethënë? Jo, me djem, me djem që ty të komplimentojnë. Jo, faktikisht jam më shumë vajzat edhe gruat që më shkruajnë. Janë vajzat e gra që të shkuan? Po, për zonë. Mendoj se duhet shqetësohesh ti këtu. Po, ç'o të bëjmë? Po tash jam për martesë, prandaj. A, je për martesë? Ah, okay. Kështu që mos e kërkoni Jorin, Jori do të martohet. Okay, faleminderit Jori. Ulu, sepse do të flasim në pjesën e dytë. Ulu aty ku ti të duash. Donald, linja për ty në studio. U ktheva. Jemi kthyer live nga Selaniku. Jemi live nga Selaniku. Si u duk Romeo? Ju pëlqeu Romeo vetëm në intervistë? A ju pëlqeu Romeo vetëm në intervistë? Pikpyetje. Po. Okej. Okay. Në rrjetet tona sociale do ketë një pyetje kush ju pëlqen më shumë, Romeo ose Donaldi në prezantim, do jetë tu poshtë. Po, Romeo vazhdon të qeshi. Atëherë, tani është momenti i tëftuarës time të parë. Ajo është Dea Michelle Hoxha. Eja, Dea! Eja! Faleminderit Dea që pranove ftesën. Faleminderit ftesën, okej. Kjo është Dea, ju pëlqen Dea, një dorë do t'i dje për Dean? Okej, ka qishte? Ka qishte? Po! Ti qënë. Po pse molla? Një dorë do t'i dje për Dean? Okej. Edhe një për Donaldin? Edhe një për Donaldin? Donaldi e ti se mos t'ngatroj. Po, Andrea, jam Andrea. Jam Andrea, falinderit Dea që ndodhesh tu. Si po ndihesh? Si po shkojnë? Si është situata jote tani pasi dole nga Bigu? Konfuze, siç mund ta kuptosh dhe nga mënyra se si po të përgjigjesh. Konfuze, çfarë të ka bërë përshtypje? Sepse mua më dukesh dhe tani, në fakt, ne Dean e kemi takuar dhe Dea gjithkohës ka frikë se mos thotë diçka. Edhe ndoshta merret për keq. Pse të kanë? Jo, nuk po tallem. Nuk po tallem. Çfarë të ka bërë kaq? Përgjithsisht, sapo dola ka marr komente shumë pozitive dhe për këtë gjë jam shumë e lumtur. Edhe një duart orkidje, sepse Dea ja ka dalë të dalë dinjitoze nga ai program. Po, edhe jam realisht shumë e lumtur, i vlerësoj gjithë njerëzit që më kanë vlerësuar edhe kur kam qenë brenda, që më kanë qëndruar në krah. Por kam bërë ato shakat që tani nuk e dija që do ishin bërë kaq të mëdha, kam kërkuar ndjes, po tani ka ardhur një moment që njerëzit kanë tendencën që ta kthejnë çdo gjë në një humor ose diçka. E shikojmë kam frikë. Po mirë, shko, ka frikë. Edhe këtu e keni kompleksuar njerëz, e keni kompleksuar shumë Dean. Pse nuk i bën një mute atyre komenteve ti kështu, mute, domethënë. Po jo, nuk kam, çdo njeri ka të drejtën e fjalës. Po, si është aty në profilin tënd ti? Un nuk jam dash keqe, nuk kam azime të keqe. Po, pra. Po. Okej, shumë mirë. Si po shkojnë marrëdhëniet e tua me ish-banorët e Bigut? Un jam e lumtur sepse kam dalë nga aty dhe realisht mendoj që do kem marrëdhënie të mira me të gjithë. Edhe me personat që kam debatuar, kam respekt për të gjithë. A i ke çuar Lule Arbanës? Po, i çuva te ditë ndjam. Pse është në një gjë kështu që ditë çojnë Lule Arbanës? Jo, unë ta thash, ti si gocë zgjuar. Ja kam çuar. Ja ke çuar? Po, po, okay, te ditë ndja. Kështu që mirë, kam qëndruar më shumë me Jorin, që sot e kemi në studio. Ah, është ajo vajza që ndodhet aty. Ah, po. Falësisht. Po, okay. Kështu. Po, Me këruan relatat më të mira, marrëdhënie më të mira. I mban me Oltën, me Luizin, sepse ata ishin dy polët e shtëpisë, le të themi. Po, edhe brenda shtëpisë un kam pasur më shumë shoqëri me Oltën, ai ishte më shumë muhabet i bashk. Jo, të di strëmbeshmë, okay. Ka të strëmbeshmë. Edhe me Oltën më tepër, me Luizin. Po me Luizin keni fol? Mbani ata armiqsinë. Jemi në top, jo, nuk kemi armiqsim. U pam dje në top, u përshëndetëm, përgëzuam njëri tjetrin. Kaq. Okej, kaq. Jo, më bëhet qefi realisht që ka nisur karrierën e tij muzikore. Me dhe uroj sa më shumë suksese. Okej. Ja një kompliment nga një ish konkurrent. Po se keni bërë dhe këngë bashkë. Kemi bërë dhe të pëlqeu edhe ti shoca dhe ti shoca për dashnin. Shumë e bukur. Me fundi i pim.
edhe dy jo, semë sjellim për të gjithë. Ke gjithë kohën e botës. Vetëm një herë ta marketosh veten. Jo, vetëm një herë kam gjetur një Insta story, vetëm një herë kam gjetur një Insta story me link, se kemi zier dy herë, vetëm një herë kemi zier, nesër. Okej, me këta mos i ç'a bëhet më? Apo jetoni bashk? Po pse exagjeron? O mos. Pse exagjeron gjërat kështu? A, ka vërtet. Dëgjova që nuk ju lanë rahat edhe morët një shtëpi diku tjetër dhe tani gjetë pak kohë që drini me njëri tjetrin. Jo, nuk e ke dëgjuar as dikundi, po e shpik të gjithën ti, që nga shumë kreativ. Oke. Oke. Miqësi, mamo, si brenda shtëpisë jashtë, jemi miq. Kaq. Jeni miq? Po. Oke. Sepse ai te koncerti fundi që doli tha që donte të vazhdonte jetën vetëm. Se është bërë këngëtar? Yes, se ke parë? Jo, jo, se dia. Jo, bisha ka, mirë. Dëgjo, s'ke fare asë edhe një lloj kontakti me Amosin? Kush tha që s'kam asë edhe kontakti? Kontakt më shumë se shok, miq, kështu gjërash? Po jo pra. Jo. Jo, nuk është thonë kisha okay. Tur brenda edhe prita. Po pse, jo, nuk kemi djali mirë duke. Djali mirë, se vlerëson shumë. Mos më rrezik. Po jas mërzitë, mos më rrezik, mos e përjeton. Ç'a do më? Mos e përjeton. Ç'a do më? Ç'a do më? Ai djal King është, na familje mirë vjen. Po, të gjitha i ka, si nuk bën asgjë. Është ka të, ka lidhje me mbretër me është po, është vllai princeshës. Po. Princ. Ë? Princ. Është princ? Po kështu i bie vllai princeshës. Princ, vllai princeshës, princ. Po. Është princ. Jo domosdoshmërisht, po princ është. Ok, dakor. Një shok shumë i mirë. Një shok shumë i mirë. Dakor. Ok, sa kësh kove në Instagram? Pse do të bëjmë të një bashkëpunim? Po, a ke kënë në Instagram? Këngën, po, po, jo, do të alinim, po. Do të bësosh okay. Këngën. Do të bësh një video me këngën time? Po, pa tjetër. Ok, do të bëjmë. Sepse ne temën e kemi të lidhur me influencën në okay. Jetëve sociale, në jetën tonë. Dhe ne përpara se të kalojmë në një publicitet, mund të shohësh te kamera aty, edhe unë të ftoj Eden të na këndoj diçka? Jo, ti thjesht shiko aty, vazhdo. Eden? A, se më të më ftoj e mu. Eden, të lutem, je lutur, je lutur që të vazhdosh të na kënaqësh me zërin tënë. Ne pas e kalim një hapësirë shumë të shku të publicitare dhe shihemi tek toku. Me Veza Reas, me Vezën më të mirë dhe më të shëndetshme në treg. Unë dhe Donaldi që të vegjël konsumojmë Vez, dhe ne konsumojmë vetëm Reas. Çdo gjë e bëjmë Reas, edhe një Reas, edhe një Reas, edhe një Reas. Na duhen, unë mendoj se nuk na duhen më Reas, por na duhen më shumë frigorifer për Reas. Po. Sepse shtëpia jonë është një depo me Reas. Faleminderit Reas, më mbështet më lë të flas Reas 8 nga më të mirat. Jemi në studio me Alp Market, me rjetin më të suksesshëm dhe më të shëndetshëm dhe më me çmimet arsyeshme të supermarketeve në treg. Duhet shkoni pa tjetër tek Alp Market njerëz, unë dhe Donaldi shkojmë gjithmonë, po shkojmë me radhë. Dhe po, ne aty... Po pëse, pëse me radhë? Po shkojmë me radhë. Shkojmë me radhë, sepse ne në përgjithsinë në angatrojnë, gjeti shumë mirë Donaldi. Po, dhe ne dalojmë... Nuk e nevoj të shkosh me radhë të Alp Market. Sepse ti ke kartën tënde, kartën tënde të blerjeve. Po, është e vërtetë. Ne kemi kartën e klientit të Alp Market. Po, dhe për çdo blerje ty të shtohen pikë në kartë.
tek Alp Market dhe ato pik ti mund t'i shpenzosh në Alp Market ose të marrësh dhurata. Po. Super, super e thjeshtë. Përveç cilësisë dhe çmimit që ju përfitoni në Alp Market. Ushqeu shëndetshëm, ushqeu me Alp Market. Si pas i sondajit të kryer nga agjensia Bloomberg, 86% e të rinjve në perëndim do doni të ishin influencues të medjave sociale. Një trendit të tillë global nuk po i shpëton as Shqipria. Kemi dy lloj influencers, kemi ata që janë bërë nga televizioni, po i gjithë merita në formë mënyrë është medias që i ka promovuar. Pastaj kemi ata content creator të vërtet që gjithë kohës prodhojnë content vet. Nuk e besoj se Shqipëria mund të ketë më shumë se 1200 influencerë. Dita e sotme pa frikë mund të themi që të qenit influencer është profesion me kod plot, përsa ko ka nga të personaje që kanë hapur nip dhe paguajnë fatura tatimore për reklamat apo bashkëpunimet që bëjnë në rrjetet sociale, sidomos në Instagram. Është biznes në rritje, përsa ko ka dhe agjensi që janë të hapura për rekrutimin e influencerave. Por cilët janë influencuesit më të paguar në vendin tonë? Janë ato të Big Brotherit. Luis Eli është on top. Kur ka qenë brënda, ka qenë në kute 1500-2000 për një post, tani që ka dalë. Shifra më lartë që është në vërpëstim, mund të dhënë ndoshta për Luis Eli një 10.000 euro. Pastaj vendin e dytë mban Efi me 2.000 euro dhe në vendin e tretë është Kiara me 1.000 euro. Pastaj vinë personajët tjerë që Dea Michelle. Për Borën edhe për Arbanën, po mësë të dihun shifra të vizin nga 3.000 dhe 5.000 për postim. Por ka pastaj edhe nga emrat tjerë që janë emra konstant, si Luana Vjolca, ke pas emrat tjerë në showbiz, si Aurona Musta, Fatma Gjalliu, dhe shumë të tjerë që janë në mënyrë konstante. Nuk janë me shifra marra mëndë se si që janë shifra që sa po përmenta, po janë mjaftueshëm sa për ta këtyrë këtë qenë influencer në një biznes të mirë. Njerëzit që Top Channel i ka marrë, i kanë kritur në një pjedestal të nuk të odin të ampajnë të prodhen kontentin e tuar e të mërat, shumë shpejt kjo pam mund t'i venitet, po nuk është se ka qenë merita e tyre 100%, po ka qenë e medias që i ka lançuar. Të jesh një influencer, po kthehet në një profesion trend për të rinj, por jo për moshat më të mëdha, që me sa duket nuk e njohin as pak. Influencer. Biznes pra, që t'kesh nëj dyqan, t'kesh nëj... që t'bësh tregti. Se kam dëgjuar. Të ndikosh. Kudo, në të gjitha sferat e jetës. Qar? Influencer. Influencer? E diçka distancë, kjo e dionin, një diçka distancë që është gjargohet nga njëre tjetër. Për qëfar? Influence. Kjo është e përën të imë. Me qëfar ke dëgjuar ti, influence? Asë gjë. Së para mere me këto, për andaj, qikoj halën, kur e thonë. Zdo me thonë influence. Allah, që kam gjurë. Influencer? Nuk e ti. Shkoftoja si gjohë. Zotëria? Influencer? Influencer? Influencer, dhe me thonë, për para. Njeri u që është gatuar mirë, gjithë mund do një kojë mirë. A i që është gatuar kejtë, do një kojë për keshë. Ehuha! Jemi në studio për të folur për këtë material që sa po transmituam. Në anështuar dhe dy super tëftuar, Ergjus Mërtiri, sociolog, farindej që jeson të menem, dhe Jetona Koçibeli, moderatore e Arkandit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë që jeni sonte me ne në studio. A është bërë një trend kjo influencer, çdo thot influencer, sepse po përhapet shumë shpejt në shoqërinë tonë. E ndrejta asë mund se kuptoj. Duhet në shpigojnë ata që janë. Po, ata që janë. Qëfar janë influencer? Të në shpigojnë Dea dhe Jori. Zdo të atë influencer. Tani, unë them të shpigojnë më mirë Jori, se Jori ka disa ditë që mi e pleksione për këtë punë. Jori që i thot kameramanit dhe nësë marri përgjigjën studi. A është i profesion i mirë fillt influencer, Jori? Absolutisht po. Influencer në anglisht do me thënë njëri që influencon, që njerëzit marrin shëmbull, kopjojnë, imitojnë. Edhe janë këto njerëz që kanë shumë ndjekës, edhe bëjnë, le të themi, reklama për brende, për çdo gjë. Po, masë në Shqipëri ka akoma hapësi. Po, për shumë në Italië dhe në vendet e tjera është... Ka shumë, po, ka shumë, edhe nuk është... Janë zëmë vendet, në Itali s'ka më mësë përpishni të bëjnë influencer, sold out. Qëfar influenconi? Qëfar influenconi? Dhe si? Qa përshtatet më shumë me njeri, për shumë unë mund të influencoj më shumë për veshjen, për make-upin, për skin care-in,
një mama mund të bëhet influencer, mund të tregoj gjërat për fëmin, për çdo gjë mund të... Në fakt, influencer mund t'jesh shumë mirë edhe në politikë, sepse politika ka persona të caktuar që i zgjedh për t'i bërë ndikuesit e vet. Pra, influencer nga vet fjala, edhe analistët, por jo vetëm analistët, sepse çdo gjë në fakt ndoj ata përktheja kështu. Që nga influencer? Ti ishe një influencer e kështu e ti në dhja. Nuk pare influencer të ri. Pra influencer të përdoren shumë edhe në politikë, sepse edhe media në vetë vete është influenceri më i madh që mund të ekzistojë. Për shembull Top Channel si media, programi juaj, ju të dy, të besoj që gjithçka që vishet në të qenit publik, po sido që dhe të ndikuarin në publik, ne kemi një orar këtu që vim për shembull në orën 9 me 4 të pasdites. Vim në punë. Kurse influencerat kanë një telefon në dorë dhe thonë "Më mirëmëngjesi." Po jo ti avash. Donald, ju duhet të më imat, sa jo që të një mëngjes. Donald, dhe mëngjes. Jo, jo, nuk është kështu, Donald. Nuk është kështu? Jo, nuk është kështu dhe ti e di shumë mirë. Bëhe më mirë. Se ti kam përshtypjen edhe rrobat që ju merrni, çdo gjë që ju keni rreth vetes, në një farë mënyrë njerëzit kërkojnë ta dinë, për shembull, ku e ke marrë këtë kostumin, ndërkohë që ne flasim. Okej, ne ju përgjigjemi, patjetër, po unë kam një profesion, unë po them për ata njerëz që nuk e kanë një profesion edhe quajnë profesion vetëm pjesën e influencës që ata kanë vetëm me anë të telefonit dhe rrjetit të tyre sociale. Momentin që ka një fitim edhe ka një rok, le të themi, një bëjmë fatura, ajo është punë. Nëse e quajmë punë, se për mua s'është punë, flasësh me telefon, flasësh me veten në telefon, domethënë se flasësh me veten është një farë mënyrë pavarësisht se pretendohet që i drejtohesh një publiku. Punë është kur ti je përgatitur, ke një zanat, ke një profesion dhe sjell një dobi për shoqërinë. Mua s'më duket ndonjë dobi nëse ti thua njerëzit vish këto palpuz dhe jo ato palpuz, sepse sa ndryshon shoqërisë, sepse njerëzit ndryshojnë ku diun modelin e kusit. A nuk është diçka e bukur edhe të kesh mundësinë të krijosh një punë tënde, pra ti ndoshta nuk e gjen veten te strukturat që janë gjatë krijuara për të punuar. Ka problem në konceptimin tim. Por krijon një punë tënde që ti përshtatesh, fiton nga ajo punë, njerëzit e pëlqejnë çka ke që ka në fund të ditës. Për mua ajo çdo gjë që jo, jo, ne nuk jemi këtu të ndajmë çka ke që ka dhe është gabim dhe është nuk është gabim që ti je influencer. Fillimisht për mua jo çdo gjë që sjell para punë. Para sot mund bën lloj mënyrash ose ku diun zanatë pastaj mund të kem. Jo çdo gjë që sjell parash, por nuk është ky kriteri për ta quajtur punë. E para, e dyta, ti thua që jam influencer, po a je për mua influencuese apo e influencuar, domethënë sepse çfarë të bën ti? Unë nuk thash që jam influencer. Jo, da, nuk thash që jam influencer. Da, nuk është. Jori, do më të quash vetën influencer? Më thënë... Më shumë blogere, po... Blogere? Jo, më përqenë më shumë. Unë nuk thash jam influencer, unë kam punuar në televizion, punoj si arkitekte, influenca që unë mund të kem në rritet sociale, vjen si pasoj punës unë bëjë. Ok, sepse ekspertja futi dhe dënë të kë papagesa dhe larta rritet sociale. Sa merë ti dea? Bëj dhe një fushat vetës tu. Tani... Jo, duhet t'i bëj fushat menagerës ti me. Menagerës? Po, ndi gjitha menagerës. Moja, ma, në përgjit me menagerës. Në përgjit me menagerës. Në në telefon. Në përgjitja, më përgjitja të menagerës. Ma, po, ku më rë bërë mu? Po, jo, se unë nuk dija fare të meresha me Instagramin, bëja bashkëpunim e kështu gjërash. Edhe Jori ka ca ditë që më mëson, dhe më në fund gjeta një vajzë që më ndimon. Pra, si jetë influencer, është menagerë influencer. Në thënë, influencer është menagerë. Që të menagjon ty që t'influencosh. Jo, ajo menagjon bashkëpunimet, që unë, ajo më menagjon bashkëpunimet, që unë të kemë mundësi të nxjerr të ardhurat nga postimet e mia. Nëse ti dikush të mëson, se si ti të sillesh në mënyrë që ti të influencosh, atëherë si ti që influencon, është dikush tjetër pas teje që të mëson? Jo, jo, thash menaxher, jo mësues. Po, sepse, Ergjus, sepse të jesh një influencer, duhet të kesh dhe një menaxher, është duke të thënë. Po. E kupton? Jo, duhet të mësosh gjithmonë. Jo, është e kompozit, jo gjithmonë, po. Okej. Gjithë ato influencer ju që unë kam përshtypjen e keni kapur pak vetëm në sensin e këtyre vajzave blogger të Instagramit, po nëse mund ta shtrim konceptin influence kanë shumë njerëz të cilët nuk janë aktiv në Instagram, por për shembull dalin nëpër studio televizive, flasin për argumenta të caktuara, edhe Ergysi pse jo? Është ti një influencer Ergysi. Patjetër, pra nuk duhet ta lëshësh. Unë e quaj zanat, jam sociolog, dashin nëse pas kam një zanat shëtsë. Ama Ergysi nuk i merr 10.000 euro për postim. Edhe gazetarët janë influencer. Asnjë, po ju e marrni me. Po, ma ngjër të mortja, jepini moj 10.000 euro se shko si bën kjo.
Jepi, i ke aty një sirtari, aty poshtë. Ergjus, sa të duhet ty që të bësh 10.000 euro? Ato që Luizi merë për një postim. Shqip, parat, nuk parat rëgohen, po më duhen... Sa? Besoj një vit. Një vit? Jo, më pak. Më pak, oke. Më pak si një vit. Po të dash kanë qik shumë, aji që e bëm për 3 sekonda. Po, dëgjo, barët se sa zjatë dhe fama influencerve. Dhe sa konë ditë arxonë për ti bërë ato... Po, kjo është dorë personajë, pasaj. Arxonë 3 minuta për të bërë një klip, në diferencë është e zakonë. Fenomenin Big Brother, oke? Personajë që dalin nga Bigu, se ju kemi dhe juve këtu në studio. Mi që kujtove, mi. Dhe ajo, mi. Mi, falemderit. Sa bët? Sa... Hëmore, hë! Sa... Sa... Influencuesi më i ri. Sa, jo. Sa i ban fama. Sa i ban fama këta personazhe. Sa i ban fama. A i ule çmimi apo jo? Sa i kishit të çmimet ju në Instagramet tuaja për para se të futeshi në Big, dhe tani pas Bigu sa i keni? S'po flas me shifra konkrete. Dyfishuar, trefishuar. I keni dyfishuar apo trefishuar? Jo, jo, jo. Paka shumë të njëtat me Italin, sinqerisht e kam. Po pse sa janë Italin? Keni shembullin e Kjara Ferranjit ju, ajo ishte para që bëri të qenit blogger dhe influencer në mas. Besoj dhe ishte një ndër biznesumën më të sukseshme në Italia. Realisht tani pas daljes nga Big Brotherit, kërkesat janë shumë hermërtarta për bashkëpunime dhe kjo çështja e menaxhimit nuk është që ne dukemi sikur ça jemi, po duhet vërtet një njeri që të ketë mundësi të komunikojë dhe të bëjë ndërmjetësimin me gjithë. Po, ti je vetëm në fazën vendimtare. Jo vetëm vendimtare, po janë aq shumë kërkesa sa ndoshta dhe me angazhimi nuk mund të kthesh përgjithë ditën e tij në kohë. Nuk kuptova një gjë, domethënë, nëse ju vjen shkoncioni për rrobat, ju jeni stilist apo domethënë si dikuat, ajo që nuk kuptohen që zanati është, kush zanati këtu? Është një dyqan robash, këtë dyqani ka nevoj të bëj marketing për robat, që robat të shiten. Unë po marrë shembulin, kam një Instagram që ndiqet. Në të rrasë përdojnë si modele? Po jo ta mamë si modele, sepse në ta shpjegojnë ndryshime mes modele dhe influencerit. Se do dhe del nga kategoritë... Po falë, të bëjnë një paralizë modele dhe influencerit, është që modele janë falë, thjesht pozonë. Ndërsa influencerit bërë shdoj që vetë stilimin, fotografinë, karjetin e vetë social, që e shpërndan këtë gjë, ndërsa modele paguhet, thjesht për imajin që ka. A një jeni apo si një stilist? Jo, nuk jo, kanë lidhë. Themu një gjë, më tregoni të vërtetën çfarë jeni, tregoni gjysmën se çfarë jeni. Influencer, apo të mundore. Lidhet me platformën. E ka një profesion. Sjepi? Lidhet me platformën. Në momentin që influencer ka, si themi... Mu, unë e kuptoj që a bënë. Ajo që farë po themë... Una koza ke komisi disë. Një sekundë. Ka një... Ka lidhje me platformën ku shfaqet. Për shumë me Instagramin. Unë mund të jem njërë, por në momentin që s'kam Instagramin... Unë nuk jam asë një gjë, e kupton? Pra ndaj nuk është shumë influencer si Jori, për është influencer si faqa Jori në Instagram. Profili ju të publik. Po, exactamente. Ajo që farem duke thënë është kjo, që juve influenconi pa pas një zanat, në zanate që nuk i përkisni. Mos u drejto me juve të lutem shumë shmande. Jam arkitekte dhe moderatore. Jori është modele dhe... Jam ingjenjer dhe ingjenjere. Po fjesht duat të... të sqaroj fenomenin, pra dhe nisa këshu për të shpiguar që... është vetëm një vetrin, neve jemi një vetrin, faqa ime, Instagram është një vetrin. Me atëm vetrin, unë tregoj gjërat, si mund tjetë për shëmbull, ndaloj të këj program, është publicitet, është një të gjërë. Ajo që farë dua unë themë është që bota ku jetojmë ka prodhuar fenomene, zanate, dukurit cilat janë një normale. Kushe vendosë që farë është normale? Gjukimi im, mund të kemë gabim, ma rëzoni, s'ka problem. Për mua janë një normale. Janë normale sepse nuk del nga kornizat e diçkaje me të cilat bota është mësuar të funksionoj. Do më thonë... Më falë, tani se po flasën si kur është në i krimë. Më falë, a mund të vazhdoj pak? Ju po vizhni njerës! Ju po vizhni! Dhe gjo, e rrë, nuk se se po bëni krimë. Nuk se se po bëni krimë. Nuk se se po bëni krimë. Pa tjetër, pa tjetër. Problemi është që realitetë ku jetojmë, ne prodhon shumë kotësi, vanitet, gjëra banale, gjëra cilat e bëjmë publikun të shkoj pas të lehtës, pas gjëra të mos mendoj. Fakti që përshumë ti të regon dhe qa këpucës të veshë i dikush, do të thot që a i zduhet mendoj asë për zhjetë o këpucës që duhet të veshë vetë.
Domethënë, produkti që del nga ky lloj mënyre komunikimi është problemi njeriu që reklamon apo i publikut që zgjedh dhe blen. Është problem i gjithë marrëdhënies që krijon. Mendoj që njerëzit janë të aftë të zgjedhin vetë, shohin 2-3 gjëra dhe zgjedhin. Nëse janë të aftë për çfarë jeni juve, se domethënë, nëse njerëzit zgjedhin. Juve jeni pashë juve, kush të lutem juve influencerat ose edhe çfarë janë influencerat thua, jo juve, se është shumë ofendues për thua për çfarë jeni. Për çfarë janë? Okej, Ergjys, çfarë duan influencerat? Nëse njerëzit diçka po ndonjë zotë. Mund ta pësoj vetëm pak? Të ke se kisha një pyetje për Ergjys. Në jetona dhe kalon lidhja në studio direkt aty pas pyetjes tuaj. Jepi. Ergjys, çfarë kemë se kam dëgjuar dhe disa deklarata të tua. Çfarë kemë personazhet e Bigut? Sepse ka thënë që janë reklamojnë antivlera dhe jo, nuk e kam me personazhet, e kam me produktin. Me produktin Big Brother-in përgjithësi, me dhe më tepër se Big Brother me kulturën që përfaqëson Big Brother, që është kultura e spektaklit. Do na ndekam me ty më duket. Kultura e spektaklit për mua është kam salatorin thash në fillim. Po. Se më ndërrin. Jo, më Donald ti më ke bërë tur për ia ty. E kam me Donaldin. Mos ta marrësh, mos ta personalizojmë, do thënë, unë jam kritik ndaj asaj që. Jo, jo, ore flasim ne për tur. Kultur spektaklit dhe kultur konsumi, e cila prodhon vanitet dhe kotësi dhe kultivon individ të cilët prirën të mos mendojnë. Problemi i madh është që vetë sot mendon ndonjëherë. Sot më janë, shikoj, se i them shumë seriozisht ton, kuptim para se bëjmë shaka, por kjo që them unë nuk e them unë. Ka studios. Po jemi tre njerëz që kanë qenë në Big Brother për ballë. Po mirë, po ja thot në sy pra, çfarë problemi ka? Am keni frit. Për çfarë? Ka kam mendim me vetë, unë. Jo, jo se aty te Bigu që të kënë gjëra bashkine. Nuk se u vën sikletë e lem fare. Jo, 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 individët cilët marrin pjesë kulturës, në një farë mënyrë edhe unë jam pjesë e kësaj kulture spektakli. Fakti që jam këtu është pjesë e kulturës spektaklit. Por, ajo që po duhet të them që në vijat përgjithshme, në përgjithsi, kjo kultivon individ të cilët jetojnë në vanitet. Unë e kuptoj atë që po thoje për vanitetin dhe ndikimin që mund të ketë spektakli, po në Big Brother ne kemi qenë çdo gjë përveç të vanitoz. Njerëzit na kanë njohur në të gjitha format tona, sa zgjohemi duke ngrënë, të mërzitur, të qeshur, kështu që nuk mendoj që kemi shitur diçka. Është interesant si eksperiment social ai. Ergjys, si mendon? Nuk e shoh si eksperiment social atë. Nuk e shikon? Jo. A i cisohet nga eksperimentet sociale më të forta më? A i ka njësu si eksperiment social, po tashmë nuk është më, tashmë është fenomen televiziv. Njerëzit aty nuk shfaqin vetë vetën, njerëzit manipulojnë, manipulohen. Po pikri, sociale është... Tani, vetë televizion është manipulimi madhë, të nalë të tjë pasë të të shikon për fletë, kur njerëzit të silën në natyrshmërinë e vetë. Çdo mjet komunikimi ka elementin manipulim në vetë vetë, çdo mjet komunikimi. Po se ne së përshtiremi në këtë studio, gjithë përshtiremi. Po pra po. Po ja, të shumë do të atër ja shtrirë këshu. Varë që që mund të rishtrirë këshu. Ja, jori t'ju, unë të putë jori. Po ja, shtirë ja, jori t'ju, po të rrë vara. Të gjithë përshtiremi. Unë po rrë avë, po nuk të jemi përkushtuar, kemi dashur të kryojmë një personaj, një imaj të saktuar, sepse po flasim para publiku, impostimës. Të gjithë jemi të kujdesim që fjallet që ne do të themi. Unë kam vetëm një pyetje, po unë zdua këtu. Nëse vetë një pyetje që Romeo... Po pse thua këtë Romeo? Mos e lodhu nga moderimi të ta marrë në vendin. Ha? Mos e lodhu nga moderimi të ta marrë në vendin. Ti e që në që ti meritosh, baby. Unë e meritoj, baby. Të sfidoj, baby. Romeo, e ka të të pa hyrën të këbrat. Që ta një jo. Hyri, Ergjys, hyri 3 muaj në Big, edhe të sfidoj, thotë. Unë 12 vjetë që mere me këtë punë. Pa, hajtë, do ule shakë. 12 vjetë e kranë ma drejtopa. E para njëherë për inatin tënd unë kam marrëdhënie shumë herë më të mirë me Donatin. Pyetë pa Ergjysin. Pyetë pa Ergjysin. Jepi. Po e gjeta gjatë fjalës do pyesësh. Paskalet, Paskalet, është Paskalet. Paskalet është moderatori. Okej, atëherë Ergjys, si e shpjegon ti që në këtë epokë që njihen influencera dhe diskutojnë kaq shumë dhe paguhen kaq shumë? Jepi ritëm, kemi artista, aktor, këngëtar që kanë vite që punojnë ose moderatorë si rasti Romeo që kanë vite që përfiqen dhe prapë nuk ja dalin dhe ja dalin influencera që të kenë sukses. Si e shpjegon ti? Do as buk 3 muaj, do as me gjithë jetën moj lumale, moj lumale. Moj lumale. Po ti kujdes se ti ku vendi punën te Romeo, kujdes vendin e punës. Unë jam okej, unë ta lash vetë. Romeo, ty derdi shiko, okej, ty derdi mundësia. Unë të lë të flasë, më gjë qik, më gjë, më gjë. Jo, më lërë të flasë. Po shumë i bravo, bravo. Yes, Vajs. Bravo. Yes, Vajs. Yes, Vajs. Bravo, Vajs. Jo, realisht, derdi mundësia, da një shqytëzoja. Ergjys,
Vazhdojmë? Kthej përgjigje. Apo do më emri një tjetër? Jo, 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 jo. Kthej përgjigje. Do përgjigjen e Ergysit, pyetja është e D-s. Është e vërtetë ajo që thua ti që 3 muaj, ndoshta edhe çik më shumë. Mhm. Problemi këtu është që Donald po na sulmojnë prapë. Ja, shikon prandaj emocion. Na atakojnë. Na. Ki mendjen Donald. Domethënë në media në përgjithësi dhe sidomos në rrjetet sociale për të pasur vëmendjen e publikut gjithmonë, duhet bësh gjithmonë gjëra sa më të çmendura që të biesh në sy. Ëh. Ajo çfarë bën kultura e spektaklit është që të promovoj dhe të vendos në vëmendjen e publikut të veçantën. Po e veçanta është gjithmonë ndryshe përgjithsisht nga normala. Nëse ti do të shohësh në media apo rrjetet sociale gjithmonë gjëra normale ose gjëra të mençura, gjëra të bukura, ti nuk do i kushtosh më vëmendje, sepse normale është diçka e cila nuk tërheq vëmendjen. Anormale është diçka që tërheq vëmendjen. Dhe në momentin që ti ekspozon anormalen, anormalja ekspozohet çdo ditë, çdo ditë, çdo ditë dhe anormalia kthehet në normalitet dhe kjo e prishë, shkatron shoqërinë. Shumë bukur Romeo. Çfarë ke për të përgjigjur Romeo, se më duket se ke arruar të dëgjosh. Përgjigjja do ta bëra një herë, nëse kam. Dhe në momentin kur Romeo do të jesh kundër, se në vendin tim do të jesh kundër, të lutem respektoj pak formatin, se s'e kemi marrë këtë rish. Ha? S'e kemi marrë këtë rish. Çiko, ka njerëz që flasin për debilizimin e shoqërisë. Është pikërisht ky fenomen. Kur ti kërkon, për shembull, nëse ti shfaq një njeri të mençur në televizor, nuk do ta do bëj zapin ti, do shkojnë, do ta heqin dhe kur shohin një budallan televizor, do ta ndalojnë aty. Jo, nuk është gjithmonë e vërtetë. Nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë sepse varet çfarë targeti i drejtohesh. Që ta mbaroj. Pra, nëse ti do shfaq gjithmonë budallë. Jemi okay që drejto që televizioni është për masën, po jo gjithmonë është vetëm për masën. Jo gjithmonë, sa gjithmonë. Okej, un kam një pyetje. Jeton, kam një pyetje për jeton. Mbaroj një, më falni. Problemi tjetër që që ti jesh gjithmonë në vëmendjen e publikut dhe të kesh influencën për të fituar paratë, se fare diçka për ato bëhet në këtë lloj fushe, do duhet që të prodhosh gjithmonë gjën më të çmendur që të biesh në sy. Dhe kjo normale apo normale prapë? Normale dhe për atë që e ushtron pastaj. Po, fillon jeton ka një emision dhe të bëhet pjesë jote. Faleminderit e vërtet. Po, jo, ky është e thelbi, okay, anormalia po, të bëhet normale apo jo Argus? Skandali shet. Skandali shet, okay, dhe bësh skandaloz pastaj. Ky është e thelbi. Po. Apo okay, mirë. Skandaloz. Po. Jetona ka një emision Dea, siç e di, siç e kem. Arkan. Ja, ne kam ju të dyve. Në Top Channel. Ku Dea brenda Bikut shiti një vepër, një skulptur në vlerën 8200 euro. Okay, dhe unë shita një pikturë 12000 euro. Super. Më pas ke kaluar. Yes. Dhe skulptura ime ishte më e bukur. Ishte më e bukur dhe në ndryshim. Kush e kishte bërë këtë? Dhe në ndryshim. E ka bërë. Pra Dea është artiste përveç influencer. Dhe në ndryshim nga Dea. Po do na dozihemi dhe bashkë. Po dozihemi bashkë. Po pra. Në ndryshim nga Dea, ajo problemi është këtu. Ankandi ua vetëm për 2 orë, jo për 4 ditë. Me 2 orë ma ke kaluar e ke bërë 12000. A mund ta sqarojmë këtë pjesë? Është shumë e bukur dhe mua m'pëlqen. Problemi është këtu. Shikoj, jam shumë e lumtur për të dyja veprat që shiten. Kanë qenë eksperjenca shumë të bukura për mua, sidomos, po edhe për ty besoj ka qenë eksperjenca. Edhe për mua kanë qenë eksperjenca shumë të bukura për shpunimin me Big Brother. A klikohen videot në YouTube të emisionit tënd, jetona të Artkandit, ta ndiqni Artkandit, që është një emision arti që shiten vepra arti, promovohet arti, piktorët. Po. Artkandit që kur është krijuar, nuk është krijuar një si një program me mendësi masovike, pra që t'ju përkas të gjithëve. Ai është një program që shkon te targeti vet. Pra ka target grupin e vet që janë njerëz që janë të apasionuar pas artit, mund të jenë koleksionistë, mund të jenë artistë familjarë. Po si do të thotë që emisioni nuk klikohet apo jo? Nuk është patjetër, nuk është ndër më të klikuarit, por është më klikuar se libri fjala bie. Fjala bie, po. Se libri ka një emision libri. Unë shikoj Artkandin, mua m'pëlqen shumë. Po, ja. Dea është e fuqishme tani. Donat, pra, koma më ke. Po, pra, libri, libri e dy. Jo, unë so, unë so. Libri dhe kultura nuk klikohen. Këtë kemi duke thënë. Libri dhe kultura nuk apo ty sta ha fare Lali. Jam këtu. Okej, dakor. Okej. Po Dea, të lutem, ta dash. Edi pse po të lutem. A mund ta kaloj pak? Jo, Dea, do ulesh tu? Po. Të bëjmë ty, do ulesh tu? Okej. Të gjithë, të gjithë. Urdhëro, e di pse ta lash, se nuk ishe fare i mirë për opinionist, fare. Po, sepse paguajmë më shumë, paguajmë më shumë. Mund të paguajmë më shumë. Diçka të lutem. Po, jo. Nga vetë fjala fine arts, artet pamore janë diçka shumë e zgjedhur, shumë fine. Pra nuk pritet që artet pamore të jenë për gjithë audiencën. Pra ky është fakt. Këtu nuk e ndryshojmë dot dhe kështu është në gjithë botën. E di sepse edhe un jam piktor dhe piktura në Shqipëri
Jo, fal. Jo, me thënë të drejtën, unë e konsideroj veten influencer në kthimin në modë të blerjes. Sa koketi, sa koketi. Jo, jo, prisë, nuk më letë. E do dhe një këngë nga mua, më jep një telefon. A do më lesh të flas? Po, po. Unë e konsideroj veten influencer ose kthim në trend ose në modë që njerëzit të blejnë vepra arti dhe mendoj që këtë e kam realizuar. Okej, dakor. Shumë mirë, sistem. Ka kjo është një ndikim që unë kam dhënë në të voglën tima. Oke. Që është këtu, sa zgjatë kjo? Kur që? Emisioni? Jo, jo. Aha. Karriera, karriera. Karriera, karriera, po. Karriera një rjut që s'ka zanat, po ka... Po, bra, sa me ndoni se mund të zgjatë, Jori? Derisa të fiket, le themi... Facebook-u, Instagram-i, edhe... Jo, besoj se ka përmi me individin, o ba? Kjo përmi ishte për individin. Jo, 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 unë besoj që... A, për individin, thua, po, ajo... Dipende, dipende. Varet nga menaxhimi. Varet, varet, po. Pra është... Në që se ti kesh farti apës? Faktikisht, influencer nuk është lindë këshu. Filon me një gjë tjetër, mund të fillosh me televizor, mund të fillosh me... diçka tjetër, është e rrallë që ti të fillosh me Instagramin edhe të bësh i famshëm. Ke nevojë për një trampolin, ke nevojë për një gjë. Do të një program televiziv, se fillon për shembull me një gjë tjetër, të bësh doktoresh për shembull, ose të bësh avokat, ose të bësh ku diun. Ka dhe avokat influencer, edhe mjek influencer. Ka avokat, do se të bësh to për shembull mjek, të duhet të ikësh në Gjermani. Po të sa marr rrugët, bëni një problem i buet. Me këto po shpëtojmë Shqipërinë nga shpopullimi. Po aty ndaj po bëni influencer. Duhet të mbështet si influencer atë gjë. Ne s'duam të ikim dhe ta shpopullojmë të vend. Okej. Unë them se ne kemi ardhur në fund të pjesës së dytë të emisionit. Ndodhen shumë gjë, ndodhen shumë gjëra këtë pjesë. A u zut ju? Jo, a ra dakord për një gjë në fund? Unë me zura. Me mua? Po. Se? Ti nuk flas, po Donati të kam premtuar që do të çojë një tufë me lule shumë kokë. Po, sepse do më çojë një tufë me lule. Se u zure me mua? Pse u zure me mua? Nuk e mbaj mend. Sepse prej vendit gjë. Për gjithë. Okej. Okej, po bëj një deklaratë, po bëj një deklaratë. Donat. Po bëj një deklaratë. Të gjithë ju. Po Dea nuk do njëri Dean. Da. Të gjithë ju do doni të dinit se çfarë do të bëja unë nëse nuk do ta kisha më këtë emision. Dhe besoj që nuk do ta dini kur. Do ishe influencer. Kobe Kenny West. Faleminderit shumë të ftuarve. Faleminderit shumë Dea Michelle Hoxha. Ne kemi sa për këntë vëllai tën një tufë me lule. Do më japi një tufë me lule mua sepse Arbanës ja ka çuar një herë. Po, edhe unë mërzit Donaldi. Po të më çoj edhe një mua. Unë mërzit, e fa do ta sjellni edhe ty, patjetër. Dea dhe unë meritoj. Inshallah nuk është më e bukur se Arbanës. Unë do të sjell tufën më të bukur të luleve që ke parë ndonjëherë. Wow! Ke carino. Se carino do na. Okej, kështu më bëni këtë pjesë të dytë. Faleminderit Dea, faleminderit Joni. Faleminderit. Falënderit Elvis, falënderit Jetona, shumë falënderit që ishi sonde me ne. Shpesoj shumë da keni shijuar. Unë jam moderatori me i mirë dhe i pas vëndësueshë. Si jemi në pjesë e tretë të këtë emisioni, falënderit që në ndojshë. E Dea të lutam. E Dea, në knaj që ma. Where's got you sassy, and you don't care what they say. Me Note Center Korean Cosmetic, linja me mire kremrave që vjen direkt nga Korea.
Kremrat më të mirë natyral janë komplet bimor. Bimor. Po bra. Komplet bimor dhe shikoni si e ka ndryshuar fytyrën e Donaldit. Po bra. Donaldi është njëri. Un prisja një kompliment nga ju që në fillim të emisionit, po besoj se gjithë ju e keni kuptuar që mua sot më ka hyrë një sinur. Po. Një sinur sepse është noci. Po. Vetëm nga Note Center që e gjeni shumë kollaj njerëz, e keni tek hyrja. Tek hyrja e blokut, në të hyrë të blokut, jeshtë në zemër të Tiranës, kështu që se vajzat e din, Donald, për ju qunat, për ju djem që e keni atë, për shumë mua më ripe i fityra, more, kur dilja nga dushi, duke si rjetë e nisi. Kjo, po, me to. Edhe këtë gjë ma hoqi vetëm Note Center. Fajnderi shumë Note Center që më shtetë emisioni më lërë të flasë. Okej, dhe është momenti i klinikës europiane të syve, e cila mbështet emisionin më lërë të flasë, jo më kotë, sepse është klinika më e vjetër në treg, o njerës, në drejtim të doktorit Kastriot Boriqi, i cili kryen ndërhyrjet më të vështira të syrit për fëmijë dhe të rritur. Mos haroni nëse ju keni një probleme syri, një shqetësim, doni të bëni një konsult, një vizit, mjafton të drejtojeni te klinika europiane e syve, e cila do t'ju japë zgjidhje pa tjetër për problemin tuaj. Është klinika me vjetën në treg dhe location-i Romeo, ku ndodhet? Location-i ndodhet shumë e thjesht te komuna e Parisit. Më besoni, nuk është thjesht një reklam. Është realisht klinika më e mirë në treg. Unë dhe Donaldi kemë vendosur që të heqim lendet e kontaktit. Dhe ku tjetër, vetëm te klinika europiane e syve. Falënderit shumë klinika europiane e syve që më shtet më lërë të flasë. U kthyem në studio në këtë pjesë të tretë e emisionit, e cila do të jetë Bardokitia. Do të jetë më e bukur se kur, sepse kemi një të ftuar, unë do thosha një perëndesh, do e cilësoja si perëndesh. Hyni e quaj unë. Një hyni e kemi pas quaj dikur në puntatën tonë të parë, ajo është Grida Duma! Qëfar të nëjësit, qëfar të nëjësit. A të qëjmë shu, a të qëjmë shu. Avas, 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 avas. Avas, a një grit ka Shqipria, more. Një grit ka u njerë. Unë, unë, avas, me kujdes. Avas, me kujdes. Okej, e okej? E okej? Qëfar të nëjësit. A të duhet gjë? Të duhet gjë? Ju duhet gjë. Është fiks ashtu si që ne kishim e ndoj. Është vepër arti. Vepër arti. Nuk ka nevoj, ti nuk duhet thua së falimderit për komplimentet që të bëjnë, sepse janë të gjitha të vërteta. Falimderit. Bëj avas, avas, brapa, pa... Okej, e kemi në studio. E kemi në studio, ajo erdi që shyrë. Okej, okej. Okej, Grida, faleminderit që e pranove ftesën për më lërë të flasë. Faleminderit që më ftuat. Okej, një sekunda, mund të plotsoj ëndrën e një shoku tim? A mund të plotsoj ëndrën e një shoku tim? Më thuaj po. Më thuaj po. Cila është, jo, po, po, a priori nuk se më. Ëndra e një shoku tim. Një sekundë, një sekundë. Po i putë dojnë. Okej, okej, shumë le dresëm. Shokë, shumë fisnik. Po, po, ne kemi shokët paka shumë si Romeo. Paka shumë si Romeo. Në fakt, Grida për Top Story-n ka për një spot në fillim, dhe atë qëfar ti ke thënë unë e di për mëndës të spotit, të njëta dërdëre politike që të gjithë e din që janë hipokrite, pyetet më dha, të lësh gjërat e vetas të lësh të tut, për të ndërtuar vetën diku tjetër atje, të harosh qëfar ke kaluar, për spektuar atë që duhet ndërtosh, sepse në fakt Shqipëria nuk është e vonuar, Shqipëria është e haruar, për shkak pak të vërteta. Por ne në fakt do t'jemi këtu për ndërtuar të ardhmen. Shumë e bukur Grida, fantastike. Bebe Trën me Baby Shark, Donaldi flinte me ty. Po, po. Kjo ishte, gjazit kohës isha këshu, duhet të Shqipëria nuk është haruar, Shqipëria është e vonuar, gjazit kohës. Po,
Por për shkak të pakteve të errta. Okej, Grit. Si e njerë, je lodhur nga kjo situata maraton e zjedhjeve? Dua një duart rokitje për Gritën, sepse le të themi që kjo ka qenë java e Gritës. Bravo, Grita, si e ke përballuar gjithë atë maratonën e zgjedhjeve. Mua më ke pëlqyer shumë. Dy ditë pas gjumë gati? Dy ditë pas gjumë. 18 orë regjistrim, Grita Duma. Live. Okej. Me që Grita nuk ka publik tek emisioni vet, kënaqem me publikun ton, Grita. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë gjithëve. Jeni shumë e fat. Ë? Jemi shumë e fat. Është një adrenalinë e jashtëzakonshme publiku. Po, të kanë munguar të mitizhet publiku nëpër këto vende të shoj? Edhe po, pa diskutim. Edhe po. Energjia që të jep një grup i madh njerëzish që të brohet është një adrenalinë që besoj është varësi e madhe. Okej. Sa me fat jemi ne që e kemi. Okej. Grit, të shëndrojt pak tek maratona e zgjedhjeve. Si për herë të parë, ti maratonin e zgjedhjeve e ndjek në një studio televizive, si prezantuese, si moderatore, si ishte si eksperiencë? Jashtëzakonshme. Jashtëzakonshme? Po në fakt, gjëja më e natyrshme që kam bërë deri sot si profesion. Mendova që do të ishte strapacuese, ju them të vërtetën që po, orët e gjumit të pakta që vinë nga adrenalina e madhe, e ndjekjes moment pas momenti, se në fakt, nuk u bën një maraton e zakont. Unë besoj që ne kemi bërë një gjë që do të referohet në mënyrën se si bëhen maratonat zgjedhore. Ndoshta jam pak me munges modestie këtu, po pse jo, kur është një gjë e mirë. Po të lumtë, mo. Të lumtë. Po, besoj që duhet të thonë, na lumtë. Është momenti që mund të aplohet. Na lumtë, absolutisht na lumtë. Oke. Ishte 17-18 orë, e nisëm në 7 mëngjesit, mbaruam në 2 mëngjesit. Po për të ngrënë, si a bënit? Pak kemi ngrënë, po kemi pasur një moment të drekës që unë dhe le të themi bërthama e ngushtë të Top Storyt, ne patëm një moment të drekës që menduam që të bënim pushim, po kemi ngrënë bashkë me njëri tjetrin, me duke bërë shakara dhe duke bërë ironi me ato që kishtë ndodur gjatë ditës edhe me lidhjet dhe nuk pushuam. Me këtë qeshët më shumë? Me qëfar qeshët më shumë? Me të zgjedhjen, me të situatë. Me qëfar qeshët më shumë? Po mirë, me tendencat e politikanëve për thënë që se cili është fitus, kur e din shumë mirë, shiko, humë si e dit që do humë dhe fitus si e dit që do fitoj është një ndjesie e plot. Kur i shikon në sikletin për të bindur publikun... Si do që tje ti, a mund të drejtoj me ti? Sepse mund të kam parë të këtë Top Story, ti bën gjithmonë të pyetjen, mund të drejtoj me ju, apo me ti? U thua gjithmonë të ftuarve. Më falni, mund të... Letër drejtojmë... Letër flasim në hadhë dhe të drejtojmë me ti. Oke. Tani me që se ti më the të drejtojmë me ti, unë po të ju drejtojmë me ju. Ju i keni parashikuar të zgjedhje, ju si staff flasë, ju si Top Story. Keni bërë një sondazh. Keni bërë një sondazh dhe i keni parashikuar paka shumë historikun e këtyre zgjedhjeve. Gati një muaj për para. Ta dëgjoje se sa shumë janë angimuar palët për ne, se cila... Njëra thoshtë është sondajë i bler nga Rama, tjetra thoshtë është sondajë i mbrojtur nga opozita. Kur në zorët Shkodër nuk ju besoj njeri? Kur në zorët Shkodër në fituse të majtë, të më thëmë. Shikoni, unë jo, thëmë të drejten, sepse ndoshta nga që vi nga politika, e kam atë nivelin e marjes risku të lartë. E di që duhet marë risk në jetë për të pasur në i loj fitore. Por stafi profesionist, stafi Top Story të ka pasur me një ngarkes të madhe, shumë më të madhe ndoshta dhe se timen, por jam shumë e knaqur që ishim i vetmi televizion, i vetmi talk show politik që parashikuam çdo rezultat zgjedhor plotësisht. Tani të pam me Roland Bacon, me cilin ju patë disa nota debati që po i kërkonit Rolandit, le themi po i kërkoni pse PD-ja është në këtë gjendje. A mos u përfshinë çik më shumë te PD-ja aty? Aty jo, mungon PD-ja, Grita, sipas teja aty janë çmend çik gjithë. Sipas teja. Racionalisht, politikisht po. Për sa kohë që Partia Demokratike Zyrtare, siç e quan veten, ka arritur nën lëvizjen bashkë të Arlind Qorrit, nuk mund të dalë dhe thotë që shikoj se ne arritëm qëllimin sepse mbijetuam, çdo thotë mbijetuam, kur ke pasur një logo të madh. Po pra kjo është Pa tjetër që kisha gjukim, kam kritik,
Po nuk është problemi që e kam. Duke pak e mlefosur grit, më trego pak për këtë mlefin tënd. A ke pak mlef sepse PD-ja është katandisur kështu? Kam një mlef sepse jo vetëm se PD-ja është katandisur këtu, po sepse mundësit për të mos ta katandisur këtu ishin aty. Dhe kush i kishte këto mundësi në dorë? Të gjithë bashkë kishin. Dhe egocentrizmat e secilit për të mos bërë absolutisht dy hapa para, qoftë edhe një hap mbrapa, po gjithsesi një negociatë e cila shkonte me një shtys përpara. Dhe mbi të gjitha, bërja e betejës 10 ditët e fundit, apo 20 ditët e fundit, apo 30 ditët e fundit, është një fake betejë. Duhet bërë një betejë që në momentin që ke vendosur ta mbash atë parti dhe ta ruash atë lojë. A mendon se është një pakt mes palëve? Apo jo, shpesh duket sikur politika është një strategji e madhe, por her pas here është edhe një banalitet i madh. Okej. Okay. Është e sigurt, e sigurt. Okej. Okay. Mua mbet qefi, mua mbet qefi që ti e ke gjetur veten mes nesh, se mund të quen dhe veten kolegë në këtë rast. Jemi. Jemi, qa qefi kjo më tha jemi. Okej, okay, a janë, unë të Duart Rokaz Brida, dhe ti e di shumë mirë simpatin time dhe të Donaldit. Prej vitesh edhe timen për ju. E tha prapë mor Duart Rokisti. Është e vërtet. Është thjesht e vërtet. Një pyetje kam unë. A janë xheloz nëpër korridoret e topit për ty? A janë xheloz këto moderatorë? Sigurisht, nuk besoj. Moderatorë, domethënë do ta them Bora vdes për ty një herë. Borën hiqja. E di. Edhe unë. Hiqja, po. A ke menduar, domethënë pyetja fix është, a ke menduar ndonjëherë të marrësh Bigun? Jo, po s'është. Okay. Pastaj unë mendoj që ta hapësh Bigun për shkakun ti thuash, sepse në fakt Shqipëria nuk është e haruar, Shqipëria është e vonuar për shkak pak të vërtetë. Po ne do të jemi këtu për ndryshuar të ardhmen, jo për rikultuar, po. Unë mendoj se nëse ju do të prezantoni Bigun, aty nuk do të ndihej njëri fare, do rini sus që të gjithë. Përveç se sus, sa bukur do ishte Romeo një Big me politikan, edhe ta prezantonte Gjenda. Ne kjo është tjetër gjë, po Arbana is too big për të marrë një Big. Çaj de. Pse nuk e bëni kështu? Si t'ja bëmë? Bëu autore dhe moderatore e një Big Brotheri me politikan. Me politikan. Po. Këtë do të fusje brënda të pari. Se nuk të duket që po e bëj që tani? Po, bigërst, bigërst, po. Bigërst. Okay. Po e bëmë. Do me thënë, ajo që ne po bëjmë me Top Story-n tani, dhe shiko, ka një gjë që në fakt, nëse unë shumë rallë kam thënë që jam e fatë, sepse besoj që i kam shërbyer fatit tim për të ndërtuar, unë di të them një gjë. Që po e nis nga stafi dhe nga bërthama e Top Story-t, për Ergys Lubonjën, për Sadielën që e quaj Sadielën time, për Eugene Mustafa Rajin që e quaj timin, më duke si kur janë të mitë në kuptimin, letë themi metaforik të fjales pronsis së profesionit, për gjithë bërthamon që i vjen rotull Top Story-t nga Niki që nga shërben edhe gjithë të tjerët. Më ka bërë që të kem një mirënjohje dhe ta kuptoj se qa do sot kesh fat me më të mirët. Janë më të mirët në mënyrën më absolute. Janë... Ama, Grida, të privilegj e ke ti dhe jo Manushi. Imagino t'ja i apësh Manushin... T'ja apësh Ergysin Manushin? Shfar do bënde Manushi, Romeo? Qfar do bë dhe Manushi? Po mirë, Manushi bën produktin e vetë, unë e kam... Po pra, po jepja, pëse nuk ka jep ti Ergysi Manushit? Ja pra, që dolem të kajo që thetiro me tu i nate në për koridore ka... Ja pra, që pas ka i nate në për koridore... Kjo marrë më të mirët. Shiko, unë di që Manushi nuk mërzitet me mua. Oke, a të thua ti se Manushi u qeshtë i gjithë dhe po nejse. Oke, dakor. Mua nuk më qeshtë. Oke, nuk qeshtë. Për qafon. Ja mirë, për qafon. Grit, një pyetje ka unë. Ka patur ndo një ftesë nga politikanët që ju a ke bërë dhe kanë refuzuar të vinë, ose kanë bërë pak më shumë nazës e tjerët? Dhe... Jo, por ama, erdi direkt, ju tha vetë apo i thatë? Ja. A në tha, a i tham, nuk e di, se mbaj mund. A, se mbani mund. Kurun, ja, ju a them tani. Po, si se mbani mund, s'ka që. Mirë, ja, të tregoj. Ti e ke parasysh, kur politikanët thonë po, por është jo? Po, pa tjetër, e thonë dhe kameramanët, jo vetëm politikanët. Si që ke parasysh, kur thonë jo është po. Ake, ka thë shumë po dhe jo. Tani, që ka ndodhur? Unë, sa po kam hyrë në Top Story, sa po i deuëm, unë i bëra një ftesë zyrtare të gjitha tyre që janë, le të themi, protagonistët kryesorë të politikës.
Dhe sigurisht u vu në provë që të gjitha ishin në gjendje të vinin që emisionet e para. Emisionet e para nuk ka pasur një prezencë siç është tani. Po sepse pozita me pozitës para, jo s'para, po s'dalin fare në përgjithësi. Nuk ka rëndësi, edhe të vinin tek unë në filles. Nuk ka pasur një le të themi një iniciativë kaq të rehatshme. Por joja nuk ishte kur, jo, ishte po patjetër por. Por patjetër por. Na lër dhe një javë. Po patjetër por, por na lër dhe dy javë. Dhe pastaj po patjetër po kam bërë një trajtim fytyre dhe kam fytyrën gjatë. Po. PRP si thotë kjo? Jo, si thotë kjo? Nëse. Kështu që nuk është çështja që unë se mbaj mend a i tham ana tha. Unë di që i kam thon, i kemi thon që të gjithëve që në momentin e parë që kemi nisur topsorin. Pastaj okay. Mënyra se si ata kanë ardhur me kalendarin që i leverdis atyre, se politika është nëse i leverdis. Ishte momenti i dytë. Ne tani jemi ke situata që i marrim ne kur na leverdis. E dëgjo kam. I am the boss. Unë shoh, unë di si e shikoj gridën unë. Si e shoh Donald. Është një këngë spanjolle, ndoshta ta tregoj më vonë. Grit është një La Madrina. Është një La Madrina, veshë me zesa në Madrina. Sa po Madrina, po Madrina politikës dhe studiove shqiptare, Grita Duma. Shumë mirë. Okej, të bëjmë dhe një pyetje të fundi për zgjedhjet. Si të duken zgjedhjet, Grita? Çfarë mendimi ke për Himarën? A është na ndodhi në Himar, more? E la refile, stopedhimu, zadzishi, me gjitha, atë duk normale? Qiko, nuk ka gjukim normal ose anormal të vota. Nuk ka gjukim të vota. Vota është i gjithë që nuk gjukohet, është verdikt. është njësoj si kurtuash për vendimet e gjukatës, sa normal duket vendimin gjukatës. është elementi më suprem që ti nuk e gjukon. Jo, sa normal duket që një bashki e merë keqësia, në më të flasim këshu... Unë uroj mos tjetë kështu, dhe tjetë exageruar, sepse ne unë kam të duar... Ata bënin premtim e greqisht. Stopedhimu, testofilo... Direktu nuk i kam dëgjuar, të mbretë, nuk i kam dëgjuar. Do t'i këthejmë to ka gjyshër, oke. Por për jetimin tim, unë kisha në studio Çanin, i cili është shumë pasionant pasaj qështje. Lutëm, mësë flajmë në Çanin së shreklam. Oke. Oke. Dhe të tjerë kolegë tanët tashmë, edhe unë damë në këtë qështje. Unë mendoj që në i farë më rrën bajda qëndrimin që kam timin, se kjo është qëndrim krecisht i imin, do doja që tishtë një valë shqiptarë një moment fitore politike. Një valë shqiptarë, pra njështë, dhe si nuk reaguan, nuk pashtë në rjetët sociale, s'pashtë në një reagim në personajë publik. Unë besoj që shqiptarët janë tolerant. Janë tolerant, jo, unë duha që t'jenë tolerant, jeshtë më dukë shike që disme. Tani kanë votuar nëse gjukojnë. Në qofë se ti, Grida, do t'ishe në kryet të PD-s, kë do t'i vije për balë Erjon Veliajt? Cilin kandidat? Mirë, sot unë nuk mendoj, unë e thashë Erjon Veliajt këtë gjë kure kisha, i thashë që sot nuk ka ende një figur politike të ashtë atrecuar, pra me ashtë shumë mjetë, që t'jetë thelpsish politike që të dalë për balë Erjon Veliajt. Unë strategikisht do t'ishe nëzirë një figur jo kash politike. Në 2015, në Halim Kosova, panvërsi se po doja i kishtë humë zjedhjet me 1 milion shuplaka, si që quen dhe Rama, në 2013, ishte prestigjoz në garë. Halim Kosova ishte prestigjoz. Po pra, po se nuk e kemi këtë garë tani? Po flatim 2015, janë 8 vite mrapa. Letë unë basi, më po të pak të në qëtë garë, se s'ka garë. Sepse me marrën e vendimeve jo strategjike, kur ti lë mandatet, kur lë bashkit në 2019, qërë do të bështi, ti nuk prodhon do të lethemi kuaj fitore që më bështete në potencat të mëdhat partis. Sa ko do t'i duhe i PD-s që të rihynde në një garë në mënyrë dinjitoze? Arë mund të hy dhe nesër, po doj. Kapacitetet i ka aty. Janë aty, qështja është kush do jetë formula e bashkimit që të prodhon, jo bashkimit, unë s'konceptoj më do të bashkim, unë konceptoj kontraktualitet. Si ishte kjo e bashkimit, ku bashkim? Pra, më mendoj se Grida, kur është eftuar, flet si politikane, Romeo. Pa. I thot gjërat që... Unë këtë bëj edhe në Top Story. Oke. Donald, unë këtë bëj edhe në Top Story. Shiko, këtu të ndaloj për një moment të shpjegoj se më dhatë një mundësi të jashtë zakonë shmetartë për të folur për atë që është koncepti vizioni për këtë që jo quhet talk show politik dhe jo emision politik. Pa. Kush ka qënë garancia ime që mund të bëja atë që kisha në kokë?
Lori Hoxha, pas një dyshim. Nuk është për të bërë duar trokitje për atë që administron Top Channel-in, se kjo gjë bëhet nga kushdo. Unë mendoj që Lori është një pinjole gjenetike mediatike. Do me thënë, ka trashguar vetit më të mira nga legacia e tjatit dhe familjes Hoxha, dhe vëre që studimet e saj në Angli apo ku do tjetër, ajo ka shkuar atje me qartësin që duhet ishte guida e një media të vetës këtu. Pra gjithçka që ajo ka parë në studimet e veta, duket që ajo nuk ka studiuar librin, duket që ka studiuar botën për ta sjellë në Shqipëri. Kjo nuk është, edhe këtë, për këdo që po na ndjek, unë do t'ishte i vetmi moment në cilin nuk do t'ja toleroja manipulimin e kësaj që po them, se s'ka të bëj fare, që sot unë jam në Top Channel, unë jam impresionuar nga ajo, pa ardhur në Top Channel, se ndryshe nuk do kisha ardhur në Top Channel. Kjo është e sigurt. Dhe jam impresionuar që ka Shqipëria një brez të ri, që avantgard me këtë konceptim për të bërë një komunikim të ri. Politika, shoqëria, le të themi gjendja shpirtërore shqiptare, do të varet totalisht nga cilësia e komunikimit mediatik. Nuk do të varet më nga cilësia e komunikimit politik, dhe nuk po ka mundësi të varet nga cilësia e komunikimit artistik. Media është pushteti më i rëndësishëm për të ndërtuar një shoqëri me satisfaksion dhe me kënaqësi të lartë. Okej. Shumë e bukur kjo që tha Grida. Dhe në këtë unë mund mos t'jem në të njëjtin projekt, nuk ka pikën e rëndësisë, ja kam thënë me të njëjtën mënyrë Lorit këtë. Ajo që është prodhuar në Top Story ka ardhur si pasoj e gjendjes së brëndshme dhe kimisë të jashtëzakonshme për të bërë një gjë avantgard në talk show-n politik. Besoj që do të kishte qenë vështirë për këdo tjetër të pranonte një politikane që nuk bën moderatoren, unë s'kam për të zënë ndonjëherë vendin e ndonjë gazetari sepse nuk vi nga gazetaria, por bën talk show-n politik si një insider. Dhe kjo kërkon vizion që ai që drejton televizionin të riskojë. Ajo riskoj dhe ja vlente, për mua ja vlente. Jam shumë dakord, dhe një gjë është e sigur, që kjo që sa po tha Grida nuk do hiqet montazh. është e sigur. Si puka qa. Mua mbetë shumë shefi, që e ke marrë me kaq zelë dhe realisht të rishumë. Po ndoha dhja dhe pak për jetën tënde, moj Grida. Qëfarë po ndodhë me bolë folën për politikë, se kemi politikë gamë në gjesin e darkë. Tani... E besës të njështë janë shumë kurios për të pjesën, Romeo. Tani, okej. A, ta fillojmë intervjistën, Donald? Po, ta fillojmë. Tani fillojmë intervjistën. Tani fillojmë intervjistën. Grida. Okej. Qëfarë bëhet me jetën tënde e dashur? Me jetën tënde e dashur, do me thënë me jetën tënde dashurore. Dashurore, po. E kuptova. Si është Grida? Si ndodhet Grida? Mirë ndodhet. Pse ndodhet Grida? Mirë ndodhet, shumë mirë ndodhet. Jo, e kam seriosisht, a të del koha për të dashurin? Është kohë cilësore, mjafton edhe me pak. Sa e shpejt që ishte. E kuptonë, Romeo, Hamilton. A e kuptonë, tani do të thot që të keshë njëri që ka një fjallor për para dhe një njëri që ka 20 fjallë në fjallorën e ti. Jam unë. E kuptonë? Po. Një fjallor me 300 faqe dhe një fjallë që ka 20 fjallë në fjallorën e ti. Po, shive pak, po, Grida nuk e mohoj që nuk ishte të dashur pak. Jo, po pse duhet të bëj? A? Edhe po mos kisha do thoja kam, jo, po kur kam. Po duam, ne duam realin tënde, mo. Po pra ka, pra ti dukesh, realisht, dukesh një grua shumë e fort. Po, dhe jam. Po shdo grua e fort, ka nevoj për një përqafi... Po ka, për tjetër që ka. Po, qdo me thënë gjdo grua e fort? Gjdo grua, gjdo burë. Gjdo grua, gjdo burë, gjdo me thënë. Po e ke atë përqafimin? E kam, për tjetër. E ka, pra... Okej, tani vdishë në ndrat e trecereku të shqiptarve. Okej, ikën, ikën në ndrat dhe ne, Grida, kemi jetë ti këtu. Okej. Ta bëj zoom? Prisi ti, se qas del me ju. Okej. Grida, të kemi këtu, tek disa letra që ne kemi këtu në dorë dhe kemi komente. Disa komente që ne nga kam bërë për shtypje në rjetet tua sociale, tu në Instagram në këtë rast, dhe... Do le të zonim disa komente. Ti këtu të kjo foto, ke shkruajtur, jam e të verdha, e veshur bukuro. Unë?
Ke shkruajtur ta apo jo? Jo. Nuk ndot. Ke shkruajtur dhe hashtag live sucks. Live sucks. Grida, okay. Dakor. Një nga komentet. Sokol Resulaj thot, është një lokal këtu në Vlorë që ke pirë njerë kafe në fushat zjedhore dhe filxhani që ke pirë kafe e kam heqër më njanë se të kam pasur idhur se ke qënë o du redzosh mira vërë idhur se nuk ka as pika as presje. Oke, janë parendaktuara, janë fiksi që ke marë atur se të kam pasur idhur se ke qënë apo je akoma me pëdën, nuk e di në e ke akoma atë filxhan, duhet të pyes, thot dhe një zemër. Në më thënë, ti ke pirë një filxhan kafe dhe filxhanin e ke marrë me vetën, do shta nga që s'ke pas ko në fushat, dhe kjo po të kërkon filxhanin bek të palar. O, që farë histori dashurie. Të palar. Po të kërkon Sokol Resulan. Një filxhan i mbetur të Grida që do kthehet një... Në fushat zjedhore, thot para 2 vjetës. Të fushat tjetër, ndoshta Grida... E ke të palar filxhanin? Do e mbajme, do e shikojmë. Oke. Filxhanin e kemi ne, Sokol mund vish këtu të kë recepcioni topit. Oke, një koment tjetër nga Zhavis Posht Piku. Zhavis Posht Piku, Zhapiku të me thëmë. Një koment nga Zhapiku. Êshtë aji që ri poshtë tyre, poshtë makinave, në përgjithin, Zhapiku. Mbëj blok dhe qofshaj gjenetit sa yllë që je. Po, kush i bën blok tyre? Para, kush e bën blok Zhapiku në dhe? Okej, një... Po, të pëlqen aji, të pëlqen? Kush, Zhapiku? Okej, një koment tjetër nga... Po, pa tjetër, ishe joj që të gjitha. Të dua shumë, por në sken, mos e fut dorën në gjep, thotë. Do t'a fuz dorën në gjep, e sigur, sepse e kam patent. E ka patent, more, është madrina pra, fuz dorën në gjep. Oke, një koment tjetër. E që thua një gjëk saj. King e je, është kjo, Pietra, vis poshtë, Sata. King e je, Grida, po sikur t'a ngërlik ke o goce se një metri e një qofte je. Kësa është qoftja? Qoftja, sa është? Një metri e një qofte, pra. Një metri dhe një qofte, thërë. Shfarë do t'i themi kësaj? Qa t'i? Për t'a ngërlikun, kjo e ka shkruajtë një gjukë. Kur të visë të takima, hajtë bashkë me burin, thua i kësaj. Me burin të visë, edhe të lë burin, po. E lë me sekonda, for real. Shiko. Oke. Asaj mund t'i themi. Ato gjë që i them unë, plot gocave që e kanë këtë qështjene, unë kjo e këtë gjatat, po asë të shkurtrat. Jam i gjatësi normale Balkanase, le të themi kështu, por ditë them këtë që më të bukurat, për shumë Marilyn Monroe, ishte? Ishte? Yll, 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 e të qofte. Yll, e more vesmoj, e more vesmoj, Pietra, o Pietra. Jo, unë kam një komend më të bukur. A këta s'di që a thonë. Mua për shumë të vajzat e gjata mua s'pëlqenjë fare. Ku kam e lezeqë, për shumë? Jo, mua përqenjë vajzat e gjata. Jo, prit. Shumë e bukur t'jeshtë gjatë. Ti ekonomike, ti e solide. Qa idiot ishë. Êshtë idiot. Jo, po mere si s'dapë të gjatë. Që do? Kje ku e qonë, po. Ekonomike, mo. Pietra e more përqenjë për me limonë. Sot du blje cop. Qa blje? Cop, e kam fjallë me trajsh. Po si blje, qa blje? Sot blje mark, firmato. Story tjetër. Oke, dhe i komendit fundit nga Muqa Pik Selami. Po si le tonë se më knajgjë. Muqa Pik Selami, po se jam pa presje. Grida je yll të dua shumë mosik prej dashuri, se pa dashuri nuk rihet një natë, jo vetëm krevati, por të rjeta për para bën mua bet, buka ka lezet, kur je vet i dyti se vetëmia të ha, thot Muqa Pik Selami. Qa do një krevati bosh? Muqa Pik Selami thot për krevati mos e li bosh. Mirë, shiko. Unë e kuptoj që Muqa është në t'hall. Se e ka ndjerë vetëmin që e ha. Të Muqa të ndaj nga gruaja sot që do një emision në duke. Po bra? Se gruaja se di që ka përkome. Vetëmia të ha, thot. Ty s'të ha vetëmia, ty të... Ska fajfare, po jo, nuk mos temi ato që... Po qëfar të ha t'i Grida? Nëse nuk t'a vetëmia, qëfar t'a ha? Jo, është pëtje vërtet kjo, qëfar t'a ha nëse nuk t'a vetëmia, Grida? Shiko, vetëmia herpasere është gjëndja më e shëndetshme për t'pasur një jetë mirë mes partnerës.
Nuk e ka madje, madje, Donal, shpesh, unë mendoj që çiftet që zgjasin më bukur janë çiftet që her pas here shkëputen. Oh. Po. Jo, nuk e kanë fjalën ndajën, ëh, ndajën është një gjë tjetër. Që sfor, nuk gjëja e parë, nuk bëjnë njëjtën punë. Për shkakun çiftet që bëjnë që janë në të njëjtin biznes të vetin. Sapo i ndave këta të dy. Të mërshëm. Sapo i ndave këta të dy. Brida sapo i ndave këta të dy. Vuajn. Shiko. Aha. Që nuk ka diskutim. Që nuk ka diskutim. Kthehet si pllaka tani. Që ai. Aha. E ka këtë avantazh se ajo përballon, toleron, duron, mbështet. Sepse te di gjithë Shqipëria se ja keni treguar me kamerat e Top Channel-it ke Big Brother, unë se kam treguar këto. Okay. Yes. S'kam çfarë. Urime njerëz të çelik njerëz. Më beson edhe me këtë që vjen ndave prapë. Jo, jo. Po, sepse mos të harojmë që Shqipëria nuk është e vonuar, Shqipëria është e haruar. Ishi me Grida Duma! Po, është e kundërta. Është e kundërta? Jo, po, këtë të drejtë është e kundërta. Shqipëria nuk është e haruar, është e vonuar. Është e vonuar. Shumë sot me në studio. Shumë thanks. Thank you. U gjithë bravo shokun tim, e jam afër Gridës. Aha, jam afër Gridës. Faleminderit shumë. Faleminderit. Okej, okay, kanë një hapësi shumë të shkurtër publicitare. Grida, faleminderit. Ne do shihemi në pjesën e katërt të emisionit. Dhe ju dua, Grida tani po shkon tek orkestra sepse do laçoj këngën e saj më të re. Hajde. Okej, okay, hajde. Hajde, miru pas. Ciao. Jemi në studio me klinikën Advance, me klinikën e flokut më të mirë në treg. Me mjekët që ka kjo klinik, realisht do me thënë, unë nuk e kuptoj si mund të kesh frik të shkosh dhe të mbjellësh flok. I thonë, si mund të kesh frik, pyetje tjetër kjo, që të besh i bukur. Shko më mbjell flokët. Dhe përveç se frikës, është diçka që është një investim i përjetshëm, do thoja unë. Një investim që ti e bën vetëm një herë dhe e bën në mënyrë më cilësore te klinika Advance, te klinike flokut Advance. Do t'ju dalin flok të përjetshëm, o njerëz. Nuk do t'ju bien më ato flok që do mbillit te klinika Advance. I keni pa dhimbje, me densitet maksimal. Me mjek turk. Mjek turk, mo. Doktor ish turk. Të vetme gjithë që ju duhet bëheni, të vetme gjithë që ju duhet bëni, pastaj është vetëm të laheni. Laheni. Vetëm Donald të laheni. Donald ka si këshill. Po, laheni. Është shumë e thjeshtë rutina juaj. Shkoni mbillin flokët nesër dhe në dark lahoni. Lahoni. Çdo dark lahoni. Flokët mbillini vetëm një herë dhe mbillini vetëm tek klinika Advance e flokut. Faleminderit shumë klinika Advance që më shtet emisionin më lart të flas. Jemi në studio me Bioskalin, me trajnerin më të mirë të flokut tuaj. Nëse ju e përdorni Bioskalin vazhdimisht, më besoni që do të keni një ndryshim drastik në flokun tuaj. Do të keni rënjën e flokut më të shëndetshme, më të trash, do të krini për para pasyrës, do knaqeni. Yes. Do knaqeni. Bioskalin vjen në treg me tre linja. Linja e cilë është për gjitha gjinite dhe moshat. Linja roz është për gratë mbi 45 vjeç, ndërsa linja zez është vetëm për meshkujt. Mos i ngatroni këto. Nëse ti je një mashkull, po mos përdor ato të grave nëse je mashkull, është shumë e rëndësishme. Po, është shumë e rëndësishme. Është e thjeshtë njerëz, Bioskalin ndihmon flokun tuaj që të jetë më i fortë, më i dendur. Kuroni flokun tuaj me Bioskalin. Faleminderit Bioskalin që mbështet më le të flas. To say, but everything gets
për orkestrën më të mrekullueshme që kemi në vend, Orkestra Top Channel! Falënderit shumë, shumë falënderit që jeni me ne çdo javë dhe përkushtojeni çdo javë. Falënderit shumë. O Zot, sa agresiv jam unë kur ndizen kamerat. Jo, të bëjmë qaka. Po, e ka, e ka këtë. Regizori më tha i vetja, mos ma thuaj shpesh i dashur. Po, kalojmë tek pjesa më e rëndësishme që ne duhet të bëjmë tani. Kalojmë tek pjesa e katërt e këtij emisioni, që është pjesa e stand-up comedy, që shumë të rinj janë interesuar dhe një Eduard Rokiti, edhe për ata, bravo i qoftë guximin. Javën që shkoi, nga vota tuaja, fitoi Mikel Lemnusha. Mikel, bravo të qovë vla, të presim në çerek finale, shkrua një material akoma më të mirë. Por të erë do të kemi dy djemë të rinjë që janë fantastikë, unë i kam të gjuar, dhe dua që ti gjoni edhe ju. I pari është Juli Qatipi. Faleminderit, Juli. Çfarë energjie, Juli! Juli, skena e gjithë jotja, faleminderit shumë që ka ardhur. Të uroj shumë sukses. Pa emocione, Juli. Jepje. Një dorë dorëgjitje për Julin. Jam çike vës. O, Zot i madh, s'mbesohet. S'ka marr kaq gjithë dorë dorëgjitje që në fillore, që komencova betare. Është një kënaqësi shumë e madhe. Faleminderit, shumë faleminderit. Kur mendoj gjëra më të rëndësishme. Kemi shumë gjëra të rëndësishme. Kemi nanën, këta. Po për një mashkull, gjithmonë është makina. Yes. Gjithmonë është makina për arsye, sepse është gjë shumë e shtrenjtë. Sepse në krahasim me femrën dhe me mashkullin, për një makinë është, si të thuash, është jetë. Është diçka shumë e vlefshme. Sepse në qose godit e makina, një mashkull e bë tamam si telenovela turke. Fillon qan. Kurse një femër e merë me pozitivitet. E merë këndshëm, e merë, haj, s'ka gjë, e regulohet, është diçka minimale, është diçka që okay, po. Nuk është se kë... Yes. nuk është problem. Edhe imagino, më përqe, një respekt kam për femrat, një respekt shumë të madhë për femra, po. Saj që të ndojë makina... Edhe kur ajo ja merë makinët të dasurit, po. Edhe kur ja plak... Edhe ajo, një respekt shumë të madhë kam për femra po. Që e marrin, edhe me që makina për mbrys prap ju e merë një këshu, me pozitivitet. Ska që, edhe me kërëvisht edhe këtje. Për i mashkull është tragedi. Madi është skenë krimi. Edhe në lajme e dalim me këshu me të qame. Jemi lajme të shi, me një skenë, që makina është shkatruar komplet, është botë cop-cop. Mashkull në ato momente të u qajtë. Të dhonë shpirt, duke marë parësyrë. Zotri, që ka ndodhur në këtë rast? Nuk e di, çdo gjë ishte papritur. Më shpish makina, nuk e di kush ma ka bë këta. E shikoni që mashkulli është në traumë. Kurse për një femër gjithmonë më ka pëlqyer fakti që e vetmja gjë që mund të mërzisi një femër për makinë është që mund të ketë arutaka në bagazh, vetëm kaq. Asnjë gjë më tepër. Asnjë gjë më tepër, një pozitivitet të papartë. Respekt shumë të madh kam për femra. Në makinën e lëmë te lavazhi, po gjithmonë futen në lokale dhe shikojmë çfarë skupo. Skupo presim grund të lindje, sigurisht shtatë zanë, diçka e tillë, edhe kemi shqipon për atë. Gjithmonë kam parasysh për faktin që... Gjithmonë kam parasysh për faktin që ne gjithmonë kemi kërkesa akoma më të larta. Ma like të, më bë mundësish me erpishe, të lutëm shumë me regulohet i stichet, më bëj rëndrim gome. Dhe vazhje gjithmonë duke krujtër... duke krujtër kokën, i thotë me lezet, mos ki marak. Çdo gjë është në rregull, çdo gjë është pastër, por ne kemi atë ankthin. Kemi ankthin që do të ndodhë diçka makinës, është tamam sigur. Kemi të zezën për brenda që do të prishet, ose do të ikin fare. Por gjithsesi mbas një procesi shumë të gjatë, mbas një procesi shumë të gjatë matlarje, pastrimi, parfumosje, se ne kemi çik dëshirë parfumosje. Se ku parfum vetë si jetë makinës. Tani, fali qik, makina ka lecet ku ma erë e oqeani. Normal. Erë teti, erë pishe, erë pylli. Ka gjithë më të bukur se ka që. Po. Gjithmonë kemi një kontrol të dytë. Ne gjithmonë kontrolojmë makinën. Për një therime shumë të vogël. Edhe madje,
edhe madje ne i lim në pension qitë kufirit. Fillojnë muhasim. Mos ka ndonjë sufaq, mos ka ndonjë gjë, kështu që mos ketë ndonjë. Dhe po gjetëm një thërime, gjithmonë e Hala Vazhjeri. Gjithmonë e Hala Vazhjeri e kemi kështu e meri cop. Ose kemi batuta më të këndshme që mu të thot Lavazhjeri. Se po të posh kontrol dhe gjenjë një thërime, i bo Lavazhjeri. Që është kjo? Lavazhjeri ta këthejmë me lezet dhe thonë, ato 2 gram të rrëqit kanë gjellë. Kjo është materiali im, shumë faleminderit për gjitha. Bravo! Bravo Julin, Eduard, rëgjitje për Julin! Nëse ju pëlqen Juli, nëse ju pëlqeu monologu Julit, mjafton të votoni në numrat që janë shkruar këtu poshtë ekranit dhe keni shumë thjesht një mesazh me emrin Juli dhe çoni Julin direkt në çerek finale. Juli, faleminderit shumë për energjinë, faleminderit shumë materialin për interpretimin. Të uroj shumë suksese. Shumë faleminderit. Ju falenderojm. Po, dhe dëgjoj, kujdes plako me makinën. I shkreti, po e Lavazhjer të dashur, po e pat këtë fytyr, shmangeni, mos e lani, a ke patent? Po se kërë që kam patent. Po? Po makin? Jo. Okej, mirë. Juli se duke shkuat për ëndrat e ti. Okej, fanderi së Juli, një duat rëgjitje për Julin. Okej, djali dyti cili ka përgatitur një tjetër material shumë interesant që unë e dëgjova për para emisionin bashkë me Donaldin, është Mario Rapushi. Mario! Hajde, Mario! Elare, Mario! Mario Rapushi. Mario Gigan, falënderit shumë që ka ardhur. Falënderit, Mario. Falënderit. Shumë falënderit që mikrofoni jo. Mund të ndryshoj jeta që sot, Mario. Shikoj këtë, Donaldin ndryshon jetën, si e pranon jetë. Nuk e di, okej. Vazhdo, Mario, një duar rëgjitje për Mario. Përshëndetje gjithëve. Si jeni? Sot do të flasim për një temë, jo për Luizin. Do të flasim pak për telefonat, për këto rrjetet sociale. Është bërë problem, o vla. Është bërë problem, po të them, o vla. Janë qmen e njerëzit. O i shoku im, a që i përqëndru ma shke telefoni, sa që një ditë shkon për të blerë bukë dhe shkon aty pa parë fare dhe me jep një bukë të lutem. Dhe ndërkohë kjo shqica që i kthehet dhe i thotë, o djali, jenë farmaci këtu. Mirën e të rritë. Po kam fillu dhe këta të vjetërit, më dha. O shkoj ditë këtë daja. Sa apë derën, futem aty brenda, dhe shof dajen, kishe vë një telefon aty, dhe po të bëndë të cak shumë. Se kuptohi, më dha. Daja thash, a je mirë? Daja që më bëndë, ikën e, se më prish video. Ikën. Po bëndë e TikTok. Po e mirë daja. Po ka fillu dhe plagu ime. Plagu ime që smerë të halë në telefoni. Plagu sot me TikTok, me Instagram, me Snap. Po e ishe i ditu pa plagu. Ishe ullë divan aty dhe... E keni parë sy shto qenë që nëzjerë një labën këshu, shifë shofë plagën. Interesantë. Plagu! Dhije racën! Nese, ka qifte të reja sotu? Po, është full me qifte është. Gjithë. Këtan ka lisheni sot. Besoj se kam shkuar nga shtiri. Oke. I keni vënë re këto qifte të reja, kur dalin me një takim, shkojnë me një restorant, ullen aty dhe aty se që ndodhë. Nxjerr telefonin kjo vajza dhe vazhdon. Masi mbaron mbas 2 orësh të bë foto dhe pastaj fillon të zgjedhë një foto nga 150 që ka bërë për ta futur story dhe ti që je ndërkohë këtu. Nese. Ka pas lezet, më vla.
Ka pas lezet më vla, kohën e gjyshëve tanë. As telefon, as TikTok, as Snap, as i gjë vla. Po qa ka pas në atë kohë, qa ka pas në atë? Gjyshi im, gjyshi im theu rekord. Pse, me qa? Për 5 më kalamaj vla. Po bënd të ekip futbol, e kupton. Do i thoja diçka të rinjve sot, mos i bleni telefona prindërve. Pse do thoni? Bleva un plaku tim, që më angërt mortja. Orë po them, i thash plaku, na, kam blejt telefon. E merë plaku si qa hapë aty, më thot, orë po shof vetën ti, më thot. E kishe quen ke kamrë dhe... Edhe po më thoshte... Ojdu... Ma ish pak... Ma si e heq... E fort është që thot... Ma mësoj qik si e hoqe... Falim derit... Okej, okay, ishime Marion! Mario... Gjigant... Falim derit, shumë falim derit që erdhe... Marion, na knaqe... Na knaqe, vlajim... Nëse ju ju pëlqen Mario... Mjafton të shkruani emrin Mario... Na e vlajtëm... Në numra dhe telefoni që janë shkruajtur këtu poshtë ekranit... Mario... Bravo të qofë për përbuzimin, bravo të qofë materialin. Shumë falim derit. Mos ndish shembulin e Donaldit, ju a them që gjithë e backstage ty, po të a them të për para. Shumë falim derit, Mario, shumë falim derit. Shpesoj shumë që tjetë që e rekfinale. Dhe, të dashur miq, jemi në fund e episodit dhe për këtë javë. Shumë falim derit që në ndoqët. Shpesojmë shumë t'ju kemi knaqër dhe t'ju kemi eqër sa do pak stresin e një jave të ngarkuar. Ndoshta. Shpesojmë shumë t'ju kemi pëqyër unë. Pa tjetër, Omeoq, po, pa tjetër. Ne ju në takim të premte në ashtë në ora 21.00 vetëm në Top Channel. Ju duam, na demir. Falderi, si jemi janë në ashtë me.